respektojnë ligjin për turbinet. Ne vazhdojmë të protestojmë në mënyrë bajtore në qendrën e qeverisë së komunistit. Absolutisht. Forca e policisë po provokojnë protestuesit. Ne nuk do të përgjigjemi provokimit të tyre. Absolutisht jo. Të gjithë do të protestojmë pajtësisht. E duam Shqipërinë, të gjithë në Europë. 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 Këto pra janë pamjet, duam Shqipërinë si gjithë.